Dokumentin nënshkruar në shtëpinë e Bardh, 4 vite më parë, në mes të kryeministrit të asaj kohe, Abdullah Hoti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, në pranitë të ish-presidentit amerikan Donald Trump, parashitë normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të Kosovës dhe Serbisë. Gjatë ditës, Hoti nuk theu përgjigje rreth vlerësimeve që ka për atë marrëveshje, por si ish kryeministër, Hoti kishte thënë se ajo marrëveshje duhet të shihej si hap i madh drejt finalizimit të marrëveshjes për njohje reciproke. Dy çështje kryesore, dy pika kryesore të kësaj marrëveshje, sepse siç e dini marrëveshja është për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, si hap i parë drejt normalizimit të plotë dhe njohjes reciproke në mes të dy vendeve. Me njëherë pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje, Izraeli dhe Kosova shkëmbyen njohje të ndërsjellë. Kështu që më 14 mars 2021, Kosova e hapi ambasadën e saj në Jerusalem. 4 vite pas, përveç njohjes nga Izraeli, asnjë nga pikat për të cilat Kosova dhe Serbia kishin rënë në ujdi, nuk janë zbatuar. Profesori Mazlum Baraliu tha se as pikat e marrëveshjes së karakterit ekonomik nuk janë implementuar. Pika 10 e asaj marrëveshje që është dashur, është përgatitur dhe është dashur të ketë parasysh në aspektin e përfshirjes së Kosovës dhe njohjes së saj nga Serbia, de jure, jo vetëm de facto, është hequr atje nga Serbia dhe ka mbetur një marrëveshje e mangët, e vakët, e karakterit kryesisht kinse ekonomik dhe do të thosha gjithsesi e dëmshëm për Kosovën. Më 4 shtator 2020 në Washington, ndër të tjera, Kosova u pajtua që të respektoj një moratorium një vjeqar që të mos aplikonte për antarësim në organizata ndërkomtare, ndërka që Serbia u obligua që të pezulloj iniciativën e saj të lobimit ndaj shteteve të ndryshme për tërheqjen e njohjes së pavarësisë Kosovës. Po ashtu, Kosova e Serbia në Washington ishin pajtuar që të zbatojnë marrëveshjen për autostradën dhe atë të hekurudhave Beograd-Prishtinë.